Arestimi i kryebashkiakut socialist të Bulqizës, Lefter Alla, me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe abuzimit me tenderat, ishte në fokus të debateve mes majorancës dhe opozitës, në seancën plenare të kësaj të njëjteje. Demokratët i bën thirrje drejtësisë që të hetojë zyrtarët e lartë të korruptuar të lidhur me qeverinë, teksa nuk i kursyen akuzat as për krime zgjedhore. Kryetari i bashkisë së Bulqizës sot ndodhet pas hekurave bashkë me një grup të madh zyrtarësh dhe nuk ka pse të presim kaq shumë pafund për të korrigjuar që drejtësia të marrë një hap. Ju keni shpallë si platformë dorëzimin e rendit në duart e krimit. Kriminal elektoral dhe krimet elektorale janë absolutisht të pafalshme. Kur etiketon dikë kriminal, raporti është me drejtësinë. Unë kam qenë dhe jam gati të shkoj para drejtësisë, të jeri gatshëm për 32 vite e kusur për akuza e fakte konkrete që është para drejtësisë. Palët u përplasën edhe për rastin e Diana Baqes, gruas nga Shkodra e cila u arestua nga policia, pas një vendimi të dhënë nga gjykata e Tiranës para 2 vitesh, u dënoi me gjop prej 250.000 lekësh të reja, e që u konvertua para disa ditësh me 50 ditë burg duke ndarë nga djali i porsalindur. Të seancë të diskutohej, të debatohej, për nënën lehon që kalon fëmijë 7 ditësh. Dhe jo vetëm kaq, po e kalon një dramë pas drame pas drame, me dy gjyshe që nuk kujdesen dot, ja o them unë informacionin, se asnjëra prej jush nuk ka shkuar, nuk ka vajtur, për të parë se në çfarë gjendje është familja. Diana Baqja duhet liruar me njëherë, gjykatësi që ka marrë kërkesën duhet ta liroj sot, jo nesër. Akuzat qeverisë, opozita nuk ja kurseu as për lidhjet me krimin e organizuar, apo implikimin e kryeministrit Rama në çështjen McGonigal, për të cilën thotë se shumë shpejt do të dalin prova të reja.